Fundjava, por dhe rritja e temperaturave ka rikthyer rrallët në pikën e kalimit kufitar të Muriçanit, si në hyrje ashtu dhe në dalje. Vetëm gjatë 24 orëve të fundit janë përpunuar rreth 3000 dokumenta në këtë pikë kalimi kufitar. Ajo që ka vënë tre edhe nga punojësit e kësaj pike kalimi kufitar krahasuar me një vit më parë kemi një fluks në rritje. Rritje e cila vjen si shkak edhe i ngrohjes së motit, por edhe i mundësive më të mëdha që ofrojnë si Shqipëria dhe Mali i Zi për turizmin. Krahasuar me një vit më parë, turistët e huaj kanë filluar të vinë më herët në Shqipëri, siç është dhe rasti i këtyre turistëve nga Kroacia. Jam nga Shibeniki i Kroacisë. Kisha dëshirë që një ditë ta kaloj edhe në Shkodër. Më herët isha tek disa miqtë të mi në Ulqin dhe fundjavën vendosëm ta kalojmë në këtë qytet, pasi është edhe hera e parë që vim në tokën shqiptare. Nga ana tjetër, turistët nga Kosova dhe Preshova, të cilët ulltojnë në drejtim të Malit të Zi, shprehen se kanë ulltuar shpeshherë përmes kësaj pike kalimi kufitar, por nuk ka patur kaq shumë fluks automjetesh. Edhe ka kemi hi, edhe ka kemi dal. Ja kemi imi fut, vonesa edhe sot sot. Vetëm gjatë 24 orëve të fundit, përmes kësaj pike kalimi kufitar, në hyrje dhe në dalje janë regjistruar 3000 shtetas. Sipas drejtuesve të kësaj dogane, ka një numër të madh të turistëve të huaj që në mënyrë të organizuar përmes operatorëve turistik vinë në vendin tonë. Aktualisht po punohet me kapacitet të plot me 8 sportele, ndërsa efektivet e policisë së kufirit po kryen dhe kontrole të rrepta me qëllim shmangjen e kontrabandës së lëndëve narkotike.